Miskoski ka vruar Kovacevski që ta refuzoi propozimin francez, duke thënë se në këtë rast VMRO DPM-ja do të tërhiqej nga kërkesa për zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Njëkohësisht ai tha se opozita do t'i vendosë të gjitha kapacitetet e partisë që t'i ndihmojnë qeverisë në të gjitha sfidat dhe krizat që na presin këtë dimër, ndërsa në pranver të bëhet rivlerësimi gjendjes. Miskoski thot se ka ofruar edhe një variant tjetër, përkatësisht kushte që të pajtohen për fillimin e negociatave me BE-n. Në pjesën e konkluzioneve nga seanca e parë ndërqeveritare të fshihen neni 11 dhe neni 14. Neni 11 parashes se Maqedonia e Veriut nuk do të filloj negociata derisa nuk e ndryshon kushtetutën dhe derisa nuk i vendos bulgarët brenda kushtetutës. Ndërsa neni 14 thiret në protokollin i cili është pjesë e seancës së dytë ndërqeveritare mes Maqedonisë dhe Bulgarisë, ku bisedohet mbi çështjet e historisë, arsimit, kulturës dhe ndryshimin e librave mësimor. Потоа преговорачката рамка, ќе подсетам ја та, тоа е оној вториот документ, каде што имаме принципи на кои што се водат преговорите, принципи на кои што се водат преговорите, да ги избришат овие два члена. Делот каде што се ноѓат годишните прегледи, тоа е делот каде што се дефинирани копенхагенските критериуми, критериумите согласно процесот на стабилизација и асоциација, еве, да го избриша делот каде што стојат годишните прегледи и да го избриша делот каде што се поикуваат на протоколот од записникот на втората меѓувладина. И тогаш заедно да излеземе и да ја подржиме. Еве овие четири работи нека ги направи. Еве нека ги направи Брисел овие четири работи. Нека ги избриша овие делови и веднаш седнеме и да разговараме. Nëse i pranon kushtet apo jo, Kovacevski nuk u përgjigj konkretisht, por e përsëriti qëndrimin se gjua dhe identiteti Maqedonas janë të mbrojtura dhe se kemi propozim të pastër për fillimin e negociatave dhe për fillimin e skriningut. Vëndos në tezit e kojishtu bëja postaveni, site tje ne zadirat vo opshto nitu vo tretmanot në makedonskiot jazik, kojishtu e čist vo pregovaračkata ramka, nitu vo identitetot и самобитноста на македонскиот народ. Тоа е мултилатерален документ, кој што е усогласен во Европската Унија и кој што на нас ни обезбедува да почнеме преговори со Европската Унија. Консултимет важдојне дhe нејсер. Ковачевски thot се партнерët e коалиционит qeveritar tashmë janë shprehur pro, ndërsa të tjere do të prononcojnë gjatë javës së ardhshme. Betet që të zhvillohen konsultimi edhe me pjesë të partive opozitare. Nesër do të ketë takim me kreun e Aliansës për Shqiptarët Ziadin Sela, ndërsa si qëta pasi qeveria ta dërgoj propozimin në kuvent, i gjithë debati do të zhvillohet si pas regulorës, përkatësisht si pas procedurave që i parashe kuvendi.